kryeministrit të Kosovës Albin Kurti i organizua pritje madhështore në Tetovë, në një koncert organizuar në shesht të qytetit të Tetovës me këngë valle, nuk munguan as deklaratat e protagonisteve të kësaj ngjarje. Madje u përcollën edhe mesazhe të forta politike nga vet Albin Kurti, po edhe nga nikoqirët dhe organizatorët e këtij koncerti. Kryeministri Kurti i bëri thirrje Maqedonisë që të qëndrojë sa më afër Shqipërisë e Kosovës e sa më larg shtetit të Serbisë që sipas tij nuk po distancohet nga Miloševiçi dhe Putini. Alianca Veri Atlantike NATO-ja, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar janë platforma vlerore e cila na sjell mbrojtje e siguri, sidomos në këtë kohë kur imperializmi rus e riktheu luftën në kontinentin ton evropian. Maqedonia e Veriut, sa më afër Kosovës, Shqipërisë dhe Bullgarisë, e sa më larg Serbisë, e cila nuk po distancohet as nga Miloševiçi dhe as nga Putini, aq më afër ajo, pra aq më afër Maqedonia e Veriut do të jetë antarësimit në Bashkimin Evropian dhe aq më i sigurt do të jetë rajoni ynë i Ballkanit. E për këtë ne duhet të ndihmojmë e do të përkrahim Maqedoninë e Veriut. Kreu i komunës së Tetovës, njëherëz edhe kryetari lëvizjes Besa Bilal Kasami theksoi se rruga e Maqedonisë së Veriut për në BE do të kaloj përmes bashkëpunimit gjithkombëtar me Kosovën dhe Shqipërinë, e jo përmes Beogradit. Si në Maqedoni, ashtu edhe në Kosovë e Shqipëri, askush nuk e konteston orientimin ton drejt Bashkimit Evropian. Dallimet tona gjenden vetëm në rrugën që mendojmë se na çon atje. Duke menduar si shqiptar, ne besojmë se rruga për debashkimi evropian nuk shkon përmes Serbisë dhe Beogradit. Prandaj, edhe kish në fillim, ne si opozit kemi shprehur qëndrimin ton se jemi kundër projektit të Ballkanit të hapur. Ne shqiptarët e Maqedonisë. Ne shqiptarët e Maqedonisë po e bëjmë edhe një herë të qartë se nuk rreshtohemi prapa asnjë kauze dhe asnjë lideri që dëshiron të anashkaloj shtetin ton më të ri, Kosovën ton të dashur. Rruga e shqiptarëve për mbashkimin evropian nuk kalon përmes Beogradit. Rruga e shqiptarëve për në BE para së gjithash kalon përmes një koordinimi gjithkombëtar. Në këtë tubim pati edhe program artistik i kulmuar me prezencën e rock grupit tetovar Elita 5, shoqërisë kulturore artistike Xheladin Zeqiri dhe Melisa Loki. Ashtu e turë dërë